Të gjithë besoj jemi mësuar me zhurmën e qyteteve tona, sepse është normale, diku punohet, diku ndërtohet, diku tjetër rinia jo argëtohet duke bërë gjithashtu zhurmë. Dhe të gjitha këto në fund fundit e kanë një arsye pse ndodhin. Ama, kur kemi shumë zhurmë për asgjë, besoj se kemi të bëjmë me një komedi. Dhe këtë komedi do ta sjellin sonte në skenën tonë në mënyrën më kontemporane të mundshme, dy shekspirianë tanë. I dëgjojmë bashkë. Benedik, diku, po çfarë po bën kështu, diku? Pak zhurm. Po pse po bën zhurm? Për asgjë. Shumë zhurm për asgjë. William Shakespeare. Po unë jam aktor, apo luajmë Shakespeare-ash. Po çfarë aktori je ti? Futu në skenë, ta mbarojmë këtë skenë. Fjallë, nuk shofare me këtë. Të gjova njërin aty që pare, se na tha se unë na pas kam qënë kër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 
Perëndia të ruajt mend të kokës, së ma curat që ke. O, po, po. Ha, që në thuaq? Arova tekstin. Mos deshe të thuash që një burr duke më parë mua shpëton nga moskokçarja, shpëton nga çarja. E ti të qaft një gjë egër, të qaft. Po s'po thua kështu. Ik mora ndaj varja. Më mërzite shumë. Largo, rri larg prej me, ku po shko? Po të rri larg, pra. Po atë këtu se kështu është teksti. Amarhove, do qaq. O qaj që qkeme të stamardorën ty. Kështu jeti, lafike, mbaron pun shpejtë dhe ikën. Vaj be për shpatën time, që ti mua më do. Atë shpatë dhe atë betim mberem prapç edhe lëpije. Do bëj këdo burë ta lëpija të që the, nësa i thotë që unë ty së të dua. Ashtu, po fjallën tënde, val, a do ta lëpiq? Nuk e lëpij, sikur tjetë salca më e mirë në botë. S'kemi pun tjetë të lëpijim tani. Unë po largohem. Unë po largohem. Mos hik, zonja Lava Beatrice. Jam e larguar pavarësisht se jam këtu, pranë teje. Ashtu? Po! Dy fjallë. Ikë mi idiote! Prita ty, i poster!